Një muaj pas lirimit nga qelia, gjukata apelit të posachom ka shtuar dënimin edhe me një vit burg për ish kuretarin e bashkisë Lushnjës fatostushe. Apeli akuzon atë edhe për shkelje të bërezis në tendera, ndërsa një shkallë më poshte kishtë të dënuar vetëm për shpërdorim dhe tyre dhe lejimin e ndërtimeve paleje. Me akuzon tjetër, apeli e dënon tushen me 5 vite burg, i cili zbret në 3 vite 4 e 4 muaj për shkak të gjykimit të shkurtuar. Sakaj që apeli ka vendosur të konfiskoj dhe të kaloj në pronsi të shtetit, shumat monetare të gjetura në shtëpin e ishkru e bashkja kutushe dhe të ish zyrtarve, Flamur Peqini, Gentian Nushi dhe Ilva Bilos. Trupa gjukueze ka lënë në fuqi dënimet për të dënuarit e tjerë. Flamur Peqinit, i cili është dënuar me 2 vite burge Gentiane Nushi me një vite të të muaj, nuk do të mund të ushtrojnë funksione publike për 5 vite. Patos tushe dhe zyrtaret e tjerë të bashkisë të lushnjës u prangosën më gjashë qëshortë të vitit 2021 për një tender prej 24 milion lekë për rehabilitimin e kanalit u itës në njësin administrative kolonjë. Në krujete skemës abuzimit, ishte flamur Peqini, drejtori ndërmarje së pasurive publike, i cili kishte favorizuar biznesmenin Bujar Murati, i cili kishte përfituar tenderin me falsifikim dokumentesh.